Fifi tregon ku fjeti Monika Lubonja mbrëm. Fifi i ka thënë Monikës kur i ka bërë surpriz në Big Brother VIP, se sa po të dilte du të vinte tek shtëpia e saj. Nisur nga kjo, të gjithë jemi bërë kurioz se Fifi nuk ndodhej në studio dhe a do e mbante fjalën e dhënë për Monikën. Nisur nga kjo, blogeri Olti Curri ka pyetur Fifin se ku ka fjetur Monika mbrëm. Nuk ma latea i ka shkruajtur këngëtarja, duke treguar se Monika dhe Fifi nuk e kanë kaluar mbrëmjen së bashku.